qytetit të Shqipërisë ka vajzat më të bukura dhe cili ka djemt më të rima? Vajza më të bukura fillimisht të vetë bien shpeca i ka firi. Firi? Firi. Kom qenë firë, kom punuar shumë ku. Por se, për sa të lindin, ato bien shpetë. Bien shpet, fizikisht. Firaket bien apo në përgjithësi femrat? Jo, firaket bien ma ashtu se. Se këto janë të bukura, po bien ma shpet. Vajzat më të bukura ka Saranda. Po djemt, më të rima? I ka Vlora. Vlora. Pa të në shumikin. Unë them Tirana. I ka vajzat. Kurse të rima ti ka Gjirokastra. Qunat. Po vajzat më të bukura kush i ka? Më të bukura i ka Tropoja. Normal, normal, vetëm Tirana. I ka gocat perfekte. Tash po trima shqiptari për trim quhet, me gjitha trevat. Nuk është se mund bëj dallimin në këtë pjesë. Po vetë që ka mësuar atje. Ku diun? Malsorat mendoj. Pa provizim. Jo, jam Tiranës. E më thon korçarët çdo ditë. Për vajzat apo për djem? Vajzat. Po djem? Djem tani nuk jam mund të bëj sot nin aty. E do të pyes më radhë. Po zëmë. Për djem s'kesh opinion. Jo, nuk kam ti zëmë. Vajza më të bukra? Pa. Po në gjithë Shqipërin ka vajza të bukra. Kush ta vore? Nuk... Po kush mbahet për bukuri? Për bukuri. Ajo varet e njëri. Djem ma më të bukur. Djem? Djem. Djem. Më të bukur se vajzat? Më të bukra se vajzat. Pse nuk i kemi bukra vajzat shqiptare në? Jo, shumë të bukra janë. Po edhe djem të bukur, sepse po si janë djem të bukur, vajzat duhet të... Ashtu. Djalë duhet të dallohet për trimëri, jo për bukuri. A për trimëri po aty. Po ata ai ka të dyja, dhe trimërinë dhe bukurinë. Po cili qytet i ka? Cili qytet i ka dyja? Nisë nga Veriu, po. Cili qytet i Shqipërisë ka dyja, që djalë është edhe i bukur edhe trim? Të gjithë. Po vetë një të nga je. Ne jemi këtej. Unë të dhe më të bukur jam për metarë. Shqipëri e me metarës. Për metarë. Edhe vajzat. Vajzat më të bukur janë Tropojanë. Mlorisha para një dy tri ditë, djemët dhe vajzat më dohen shumë bukra në krasim me dorës. Pra, vajzat e Vlorës. Po, më të rima? A, për të rinis. Po, do të më bo një bukë, më të rimlini. Po, mi, po në Kosovë. Ma e po për njëmi për Kosovë. Për që kanë kështë? Kosovë pejën vajzat më të njëret. Vajzat më të bukra? Më të bukra kështë. Po, djemët dhe vajzat më të bukra, bukra djemë pej. Në pej. Djemë më të rima, apo pra pej? Djemë më të rima, më të pameqë. Po, Pieri, Tirana. Për vajzat. Vajzat, se tina. Malakastra. Për vajzat apo për djemë? Për djemë. Po vajzat në për? Lushne. Të gjitha e qytetet tonë. Po më i veçanti për vajzat. Tani, më i veçanti qytetet që është metropolë, si Tirana, se i kam ledhur në të gjitha andë, dhe këtu janë vajzat më të bukura. Po djemë më trima? Djemë më trima. Djemë më trima ka malësia. Po e dim ne e gota. Po një opinion. Për zotën se të rrëtë.